E Jupi alayhiselam u sprovua në trupin e ti, u sprovua në fëmijët e ti, dhe u sprovua në pasurinë e ti, i humbi të tëra, edhe pse i kishte gjithë, dhe sprova e ti nuk ka qenë një ditë, dhe nuk ka qenë një natë, po sprova e ti ka qenë e gjatë, disa vite, disa thonë 13, e disa thonë 17, disa thonë gjysma jetës e ti, që ta banë me dije, se si duhet që qëtë durimi jëtë, në gjengjen kur Allah të sprovonë, jo të ankohesh për shak se Allah të sprovoj një vit, apo dy vite, apo tri si që veprojmë ne, ku neve Allah në sprovon, edhe pastaj ankohemi dhe themi se Allah në sprovoj dhe sprova ju në pasgjatë shumë, e jo që ambetit durimi, dhe jo që ambetit shpresa në shërimin, ose shpresa se Allah do të largohi asprov, mirë po kur, këtë e di vetëm se Allah zogjen. Allah e ka urcin dhe Allah e di shumë mirë se cila është më e mirë për robin e vetë. E Jupi bëri gjithë kësaj kohë bëri sabër, edhe falenderonte në vazhdimësi Zotin e ti. Paramendone tash ti posedosh gjitha të të mira, dhe Allah ti mori të gjitha përveç gruas e ti, e cila i ndeti besnike, edhe pse ishte në gjengjen e tilë. Ajo i ndeti si krah, edhe për krahu edhe i ndihmoj në vazhdimësi. E deri kur, njerëzit filluan që të folin për Jupin, dhe than që Allah po e sprovon për shkak se e ka bën një mëkat të madh. Ata e dinin shumë mirë se Jupi ka qenë pejgamber dhe nuk ka mundësi që Allah pejgamberit t'ia mohojë luqen ose mos t'ia pranojë atë. Mirë po thonin që e ka bën një mëkat shumë të rëndë se Allah nuk t'ia pranon atë. Atëherë i ngriti e Jupi duar, edhe ju ankua për dhimbje në shpirtin e tij, siç e përshkruan Allahu dhe thot: "Wa Jupi idnada rabbahu anni masani ad-durru wa anta arhamur rahimin." E atëherë e Jupi u drejtua dhe tha: ku thotë Allah kujtoje e Jupin, kur ju lotë Zotit të vetë dhe tha, o Zot, mua më ka goditër një fatkeci, e ti e më mëshiruesi i mëshiruesve. Do thotë që e Jupi alayhiselam, e paraqiti dhimbjen e ti, dhe e paraqiti ankesën e ti, dhe e paraqiti dobësinë e ti, dhe e njofti se mirë kush është Zotit i ti, prandaj e paraqiti dhe tha se, unë ka godit një fatkeci, nuk i përmendi gjitha ato, si shveprojmë ne, kur nëse sprovojmë i në shumë gjëra, fillojmë t'i numrojmë njërën pas qetërës. A i tha vetëm so Zot, më ka godit një fatkeci, dhe ti e më mëshiruesi i mëshiruesve. E do thot që njerëju në këtë gjendje kur e paraqet varfrinë e ti, kjo nuk e mohon durimin e ti. Mos mëndoj do kush i cili bën sabër, se kure paraqet varfrin e ti, dhe janë kohët Allah për dhimbjen e ti, se kjo e mohon durimin e ti, durimi jotë mohohet, ose për sosmarie durimi tonë mohohet kur ti janë kohësh krijesave e jo krijuësit tanë. E Allah zë u gjelë thot, feste gjab na lehu, fe keshef na ma bihi mindur, wa atejnahu ehlehu e mitlehu me hum, rahmeten min indina, wa dhikra li labedin. Thot Allah se ne ju përgjegjëm luqës e Jupit, dhe ne ja larguam ati fatkeqësin, dhe po ashtu i akthyem familjen, edhe atë i adham dyfish, gjdo gjë që ja kështë pasmar Allah, Allah ja kthej ati dyfish, thot kjo ishte mëshirë nga ana e nesh, dhe po ashtu kjo është përkujtes për ata që neve na adhurojnë.